Butiku Medina është i njohur për gjithë shqiptarët kudo që janë në Kosovë. Në Pejton, afër nënkalimit, keni tesha ose kate dash për fejesë, dash për martesë, dash për ahengje ndryshme familjare, modele ndryshme, veç vini këtu edhe e keni burimin këtë që kujdeset për ju. Ma lirë se falë, prej 80 eurove deri në 65 euro, modele të ndryshme, ngjyra të ndryshme, qysh po shefni edhe vetë. Për kohën e vjeshtës, e përshtatshme. I gjithë malli vije nga Turqia, por që shitet me çmim të shumicës, kualitet dhe cilësi e lartë. Përveç kësaj, pantollat ose çka keni nevojë me ngushtu, ngushtohet falas tek butiku Medina.